Atëherë përshëndetje, faleminderit që erdhët në këtë takim. Sot është një ditë shumë e ngarkuar për ju, ashtu siç do të jenë edhe 48 orët e ardhshme. Secili nga ju e ka të vështirë punën në teren, sidomos gjatë periudhës dimrit, por siç tashmë e keni krijuar dhe nga eksperjenca që gjatë periudhës festave ne kërkojmë angazhimin tuaj maksimal për të mos pasur ndërprerje të energjisë elektrike në asnjë pjesë të territorit, dhe që është më e rëndësishmja, këto ditë edhe temperaturat janë më të ulta, konsumi është më i lartë për shkak se njerëzit festojnë dhe janë të mbledhur në shtëpitë e tyre edhe duke konsumuar më shumë energji elektrike, dhe si pasoj rjeti do të ngarkohet. Kam vendosur sot që t'ju ftoj për ta bërë së bashku këtë bisedë pa humbur kohë, ndërkohë që secili nga ju duhet të kthehet punës në teren, dhe kemi ftuar dhe OSHE-n tonë përveç OSHE-s, pasi edhe bashkëpunimi midis të dy ndërmarrjeve është shumë i rëndësishëm gjatë këtyre 48 orëve në vazhdim. Pa tjetër të 11 drejtoritë rajonale duhet të jenë në gjendje gatishmërie të plotë. Sigurisht edhe në moment kur do të kemi avari apo kur do të ketë shkëputje, e rëndësishme është kthimi në proceset e normalizimit në një kohë sa më të shkurtër për të mos krijuar asnjë problem tek qytetarët, por nga ana tjetër edhe duke u kujdesur për të mos stresuar apo për të mos krijuar tek pajisjet, tek nënstacionet në cilat ne operojmë problematikat të cilat nuk do jenë të rikuperueshme pastaj lehtësisht. Kështu që me angazhimin që ju karakterizon, përgjegjësinë që keni treguar gjithmonë edhe këtë vit, ndërkohë që qytetarët e Republikës Shqipërisë festojnë, juve keni detyrën për t'i akomoduar të gjithë kërkesat e tyre pa pasur humbje apo defekte të cilat mund të prishin atmosferën e këtyre ditëve apo mund të krijonte problematika tjera, pasi jeta vazhdon, spitalet duhet të jenë absolutisht në qendër të vëmendjes tonë dhe gjithçka tjetër e cila karakterizohet dhe quhet strukturë kritike dhe strategjike. Do desha fillimisht të jepja fjalën drejtorit të OSHE-s, administratorit zotit Çela, dhe më pas edhe drejtuesve të OST-s për planin e masave që kanë marrë, kështu që edhe publiku që na ndjek të jetë i informuar dhe të kuptojë që gjithçka është nën kontroll dhe ne po punojmë sot me dy fishin e fushive për të mbajtur situatën ashtu siç duhet. Faleminderit zonë ministre. Duke qenë se jemi edhe në ditën e fundit vitit, ju uroj gëzuar vitin e ri juve në përvetësh. Të gjithë atyre që na ndjekin. Operatori shpërndarjes energjisë elektrike ka krijuar tashmë një eksperiencë disa vjeçare në menaxhimin e këtyre festave apo situatave të emergjencës, dhe skemën të cilën ne kemi implementuar dhe kemi kolauduar në gjithë vite e kemi bërë gatë dhe kemi mëse një javë që para festave të Krishtlindjeve që e po implementojmë në gjithë territorin. Është ngritur shtabi qendror në drejtorinë qendrore dhe në çdo drejtori rajonale dhe në nivel agjencish janë ngritur shtabe të cilët raportojnë në mënyrë periodike, në prej më se 10 ditësh raportohet çdo 1 orë për situatën teknike apo defekte të mundshme, sepse edhe defekte mund të ndodhin. Janë ngritur qendrat, call centerat dhe dispeçerit të cilët në këtë rast funksionojnë 24 orë dhe janë bërë publik nëpërmjet medjave për gjithë qytetet e vendit. Kemi shkuar më tej ku në përsëritje nga këto call center ne kemi të caktuar dhe një kod komunikimi me qytetarët, pra si duhet komunikojnë, si duhet i përgjigjen, duhet marrin gjithë informacionin e mundshëm, informacioni i cili duhet i kthehet mbrapsht sa më shpejt qytetarit për ta informuar çfarë lloj defekti dhe për sa kohë bëhet defekti. Kemi ngritur grupet e punës ku se cili grup ka fiderat e vetë dhe kabinat e vetë. Gjithë kjo është bërë në mënyrë që defektet që mund të ndodhin, sepse edhe mund të ndodhin, rrjeti nuk është
i rinovuar në gjithë territorin dhe si shta dhe ju, festat është fund vitit, sigurisht e shoqëruar me rritjen e ngarkesës që ne e dim, sidomos dita e sot me kanë deri në pikun që arrin në orën 20:21 arrin maksimale në vetë të ngarkesës, si nga ana jona ashtu me nga ana sotës. Kjo është shoqëruar dhe me temperaturat e ulta që janë kanë ndodhur këto dy ditë dhe kjo e përkeqëson pak situatën dhe na e vështirëson. Por për këtë arsye ne kemi bërë këtë lloj organizimi në mënyrë që të jemi sa më efikas dhe koha e riparimit në ato raste që ndodhet të jetë sa më e shpejtë. Kemi bërë dhe një plan përbashkët me bashkëpunimin me OSTE-n, se është e pashmangshme bashkëveprimi i ndërmjet dy kompanive. Jemi të kënaqur për mënyrën si kemi operuar deri tani. Kemi bërë një plan të masave detajuar ku prioriteti sigurisht i jepet objekteve të rëndësisë veçantë që janë spitalet, hidrovoret, institutet e burgjet, por kemi futur këtë radhë edhe zonat e prekura nga tërmeti, të cilat për shkak të problematikave që ne dim që kanë pasur gjatë muajit fundit, i kemi dhënë një fuqi suportuese punëtore për angazhimin më të madh në numër. Në total, operatori shpërndarjes energjisë elektrike numëron sot në territorin e Shqipërisë 1700 punonjës që po mbështesin deri në orët deri në ditët këto ditët e festave në gjithë ditët vazhdim. Deri tani situatën pra nga festa e Krishtlindjes deri më sot ne e kemi menaxhuar më së miri dhe jemi të bindur që edhe nga eksperjenca dhe nga masat që kemi marr, eksperjenca që kemi krijuar në vitin e vazhdim dhe masat e marra si në bazë materiale apo dhe në investimet mirëmbajtjen që kemi bërë gjatë vitit, edhe në gatishmërinë dhe këto ditë festash do kalojnë në mënyrën sa më të mirë të mundshme për gjithë qytetarët. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre për tavolinën e organizuar në lidhje me masat që marrë nga kompanitë tona në lidhje me prodhimin e situatës të furnizimit me energji elektrike për konsumatorëve tanë gjatë festave të fundit vitit. Ashtu si shtatë zoti Çela, edhe OSTE-ja është përgatitur paraprakisht jo vetëm gjatë ditëve të fundit vitit, por gjatë gjithë vitit për të pasur një furnizim sa më normal të përdoruese të rrjetit tonë për sa i përket furnizimit me energji elektrike. Janë ndërmarrë masa konkrete për sa i përket drejtimit organizativ menaxherial, ashtu edhe pjesë teknike në përmjet investimeve në ndërhyrje të ndryshme në rrjet. Nisur nga flukset në rritje që presim gjatë ditëve të fundit vitit, mund të themi që në të gjithë rajonet tona janë hartuar planet e gatishmërisë, ku në përmjet grupeve të punës do të ndërhyrjet në një mënyrë shumë të shpejtë dhe sa më efektive për të rikthyer energjinë në furnizimin e energjinë në normalitet të konsumatorët. Janë mobilizuar të gjithë njerëzit, janë mobilizuar të gjithë specialistët që do të mund të bëjnë strukturat përkatëse që do të mund të rikthejnë situatën në normalitet. Gjithashtu mund të them se kemi përfunduar me sukses të gjithë remontet në të gjithë rrjetin tonë, kryesisht rrjetave 110 kV aty ku janë dhe më të ndjeshme për sa i përket furnizimit me energji elektrike të përdoruese dhe janë ndërmarrë të gjitha masat që do të jenë të nevojshme në momentet e caktuara. Gjithashtu, në bashkëpunim me OSTE-n, që mund të themi që është përdhruesi jon kryesor në këto ditë fundvitit, neve kemi organizuar ashtu si sa dhe drejtuesi OSTE-s, kemi organizuar takimet përbashkëta dhe kemi marrë masa nëpërmjet planeve të përbashkëta të punës. Kështu që mund të them që garantojmë që gjatë këtyre ditëve nuk do të kemi asnjë problem dhe garantojmë një furnizim të mirë të Bledit falenderoj, është gjithmonë, pra si që thamë që dhe tre ne përmondëm, që kemi gjithmonë problematikën që ne do mundohemi të garantojmë, mund të kemi dhe avari, qëfar është rëndësishme është këthimi me një hershëm në proceset të normalizuara. Pra, ne kemi të gjithë përgjithsin për të bërë detyrën ashtu si shduhet, por për shkak nga rkesës, pra situata e festave është më i ftohtë se zakonisht se ditët e mëparshme, kështu që ngarkesa do të jetë e madhe dhe mund të ndodhin dhe avari. Çfarë ne kërkojmë dhe synojmë dhe çfarë unë po kërkoj nga ju është që denormalizimet, pra në rastet kur ndodhen, të jenë të menjëhershme. Shumë e rëndësishme që të insistojmë dhe kjo është edhe një pjesë që duhet mbuluar nga marrëdhëniet me publikun, që të gjithë qytetarët të drejtohen call centerit, kështu që ju e merrni njoftimin në kohë reale, megjithëse keni njerëzit në teren, por megjithatë qytetarët duke u shprehur me ankesat e tyre në call center,
shkurtojnë kohët dhe të reagimit tuaj. Unë do disha që të kishim edhe drejtorin teknik, Petra Ishtkute, me edhe diçka nga ty përsa i përket situatës, në përgatitje që keni marrë, dhe do disha të dëgjoja kryesisht drejtorin e Qarqeve Mundaja, që mbajnë në peshën kryesore si Shushtirana, Durrësi, edhe për shkak të specifikës që ka pasur. Pra, është bërë tradit në oshe çdo vit, merren masat teknike organizative lidhur me mbarvajtjen e festave të vitit të ri. Ashtu si kurse dhe për më të gjithë politika OSHE-s është për të garantuar furnizimin me energji elektrike me cilësi dhe me një shkallë sigurie të lartë. Në këtë drejtim, si kurse përmendi dhe administratori, janë vetë strukturat e terenit, të cilat janë të strukturuara mirë, duke ndetur pranë të gjithë pikave kritike që janë vlerësuar më përpara në sistem, në mënyrë që të shkurtohet koha dhe këto pika kritike të cilat kanë kaluar në për proceset e mirëmbajtjes, në proceset e rehabilitimit, të performojnë në cilësin dhe në sigurin sa më të lartë. Janë pikërisht këto struktura të cilat duke bashkërënduar veprimet njëra me tjetërën në teren, pra personat përgjegjës me personat të cilat janë drejtuesit kryesor, të cilët mirë menaxhojnë të gjithë situatat e mundshme që mund të ndodhin. Pikërisht është një shtab i cili çdo ditë ndjek ecurinë dhe mundësitë e furnizimit me energji elektrike. Përveç kësaj është dhe tjetër qëndrimi i të dy operatorëve që janë operatori transmetimit dhe operatori shpëndarjes që kanë bashkërënduar veprimet njëra me tjetrën, duke bërë skenare të ndryshme për situata të ndryshme që të jenë të gatshme dhe vetë të gjitha misionet që kemi patur gjatë kësaj periudhe kemi treguar që koha e ndërprerjes me energji elektrike është minimizuar në maksimum dhe kjo do të përbëjë dhe atë suksesin që do të kemi si çdo vit që kemi performuar mirë dhe këtë vit kemi objektivin që të performojmë me një cilësi më të lartë në furnizim me energji elektrike dhe këtë e garantojmë me kompetencë të plotë për faktin se vetë OSHE-ja gjatë të gjithë kësaj periudhe krahas remonteve ka kryer investime, ka bashkërënduar dhe vetë investimet e saj me operatorin e transmetimit për të pasur një eficiencë sa më të lartë në furnizimin e energjisë elektrike. Përshëndetje, faleminderit zonja ministre, zotë administratorë dhe përfaqësues kompanive për këtë tavolinë të organizuar në rastin e gatishmërisë për festat e fundvitit. Drejtoria, unë përfaqësoj drejtorinë rajonale të Tiranës, Klevisi Aj, dhe në vazhdimësim të gjithë diskutimeve dhe të prezantimeve që u krye edhe nga ju, duhet them që, drejtoria rajonale prej nëntorit në fakt, për shkak të edhe të situatës të tërmetit, ka qenë një gatishmëri të plot të gjithë të strukturave të saj. Ne numërojmë rreth 400 veta inxhinier dhe elektricist të cilët janë të mobilizuar në teren së bashku me gjithë mjetet dhe materialet përkatëse për të përballuar situatën. Aktualisht situata normalisht paraqitet me flukse normale dhe jemi duke raportuar me drejtorinë e tensionit lart për të bërë rezervime dhe kalimin e flukseve. Parashikojmë që në datën në natën e ndryrimit të viteve flukset përqendrohen drejt orareve nga ora 6 deri në 9 mbasdite, ku dhe përqendrimi jon do të jetë më i madh. Normalisht kemi një struktuar si çdo vit të gjithë masat e marra dhe personelin që tjetë nga dishmëri për të kryer të gjitha manovrimet ose rezervime dhe transferimin e flukseve në mënyrë që mos të kemi nga rkesa qofte në stacione, qofte dhe të linjave ose fideve për kace. Jam i sigur që edhe këtë vit do të kalojmë sukses si çdo vit tjetër, kështu që ne jemi nga dishmëri dhe do të mundohemi që të sigurojmë një furnizim normal për gjithë qytetarët e Tiranës dhe të bashkisë Vorë dhe Kamës. Gjithashtu në qoftë se mund lejohet një thirrje për ne kemi marrë masa duke informuar edhe institucionet e tjera ose operatorët e tjerë cilët punojnë në territorin e Tiranës. Është e vërtet që ndoshta nuk ka kohë për të humbur për investimet e ndryshme, po kryesisht këto mund ndikojnë në rrjetin tonë të shpërndarjes, kështu që kemi nisur informacionet qoftë në bashkitë Vorë, Kamës dhe Tiranë për ndërprerje të investime gjatë tyre periudhave të festave, jo vetëm datë 31, po edhe pas datës 31, në mënyrë që mos të kemi rrezikshmëri për dëmtimin e rrjetit tonë të shpërndarjes. Faleminderit.
Duke përshëndetur zë ministrin, zë administrator, edhe në rajonin Durrësit është organizuar, ka kohë që ka filluar, pati edhe fatin e keq të tërmetit, po edhe nga eksperienca e viteve të kaluara, jemi organizuar me grupet operative, kemi bërë remonte, kemi bërë dhe riparime të nyjeve kritike, kemi marrë masa qoftë edhe me mjetet, jemi nga dëshmëri, po ashtu edhe me bazën materiale që jemi furnizuar, mbas kërkesës dhe planifikimit që kemi bërë për të kaluar këto festat e fund vitit. Punojësit janë të organizuar, janë të mobilizum, që të mbulojnë çdo linjë, çdo kabinë. Shpresojmë që do të kalojmë mirë, si që kemi kaluar çdo vit. Atëherë, duke gjetur edhe rastin, po ju uroj gëzuar për shumë vjet, të kemi një vit të mbarë, mbi të gjitha shëndetin, ashtu si thuhet gjithmonë, por që ky vit që po lëm pas tregoj që është shumë e rëndësishme, që të jemi të gjithë bashku, të jemi të fortë, të përballojmë gjithçka që jeta sjell, por në mënyrën më të mirë, ashtu siç dhe treguam gjatë vitit 2019, sidomos në sprovën që na vuri tërmeti i fundit. Uroj që lumturia dhe begatia të ulem këmkrysh në vatrat tuaja dhe të dashurit e zemrës tuaj të jenë mirë dhe të gjithë së bashku gjatë 2020-s të kemi një vit të paqet. Faleminderit shumë për punën që keni bërë dhe ju uroj dhe një herë gëzuar.